sorcery, who could she touch the judge? And be more player. Con lo que dice, ya sabes tú, ahora tu frase. Or you will write a bit in the morning. Oh yeah, just my name, 3 months ago, Airport 2. Shitar, second zakon, tashesi shitar. Aka shitar, tavorinda. Uniam shitar. Ismei Bey, potom pranoni unia mushtarit. Mirë se dhe shabir, e jo vetëm ti, po të gjitha ta që njim vetë shqiptarë, mirë se dhe.
Unë po shava drejtas. Falenderojmë ansamblin Shqipëria. Shoqëri